Elbandon të brez vetëm pak momente pasi avokati i Zotit Meta Gens Gjokutaj dorëzon ankimin apelin në GJKK-s. Së ndjekim. Ushtimi juaj i masës sigurisë. Disa pika nëse mundesh. Po jo, nuk kam ndërmend të relatoj ankimin mediave, por do t'ju konfirmoj faktin që depozituam ankimin dhe vendimin që caktoi masën sigurimit dhe atij që verifikoi dhe vendosi vazhdimin e zbatimit të masës sigurimit. Personale arrest në buk, ndaj shteta si të gjemere. Sigurisht që ne qëndrimi janë ishte që në fillim kunder kërkesës pagu dhe vendimit të gjukatës sa këtë mas, kjo mas nuk ka asingoj kushti, asingoj kriteri, qoftë përgjishëm, qoftë veçantë për të vendosur, Zoti Meta ka qenë në dispozicion të hetimit, gjithmonë, nuk ka edhe nga pikpamja e dëshimit arsyshëm në cilë duhet bazohet në prova, mund të them pa frikë që ky është një vendim, thashë them, i tipit thashë them. Pra, fjalë të cilat ta i kombinojnë dhe thot ka thënë ky, thot ky tjetri nuk e pranon, po me gjitha të. Është kërkuar letër porosie, tre çerekut letër porosie kanë përgjigje negative, që thonë nga kanë dhënë ndim autoritetet e huaja dhe bëjnë lidhje që blerja thot mendohet jetë bërë në këtë orë, thot dhe është bërë një është marrë një dhënë thot që po brënda asaj dite thot mund të jetë bërë. Pra, është një vendim i cili bazohet në hamëndësime një ndërthurje me hamëndësim të rrethanave të caktuara. Ajo që mbetet për të thënë është që në të treja procedime që këta i kanë bashkuar bashkë në kundështime atë të senatorëve që i ndajnë dhe kjo si duket është një metodë që u ka dhënë goxha dorë. Në treja procedimit ju do të shikoni në të ardhme, unë kam bërë publike në dy fakte, por edhe ke pjesa e mos deklarimit të pasuris, situata është krejt tjetër, dhe por në momentin që ne jemi duke investiguar këtë pjesë, nuk mund të bëjmë të ditur më shumë, por që sigurisht do të mbështetet një bazë dokumentale. A keni depozituar kallëzim për policët? Ju besoj ishit sot në DNI që grupi deputetet e partisë Liris kanë depozituar një kërkes drejtorit të përgjithshëm policisë Ilir Prodhë për dijeni ministrit të brëndshëm për një informacion në lidhje me këtë çështje. Të shikojmë se çfarë do të na thot policia e shtetit në lidhje me atë operacion, do japi apo jo përgjigje njëherë, çfarë përgjigje do japi, sigurisht në kalzimin e kemi gati për ta dorëzuar, por sigurisht një informacion nga policia dhe qëndrimin e saj e kërkojmë të dokumentuar që të bëjmë një kallëzim dinjitos, një kallëzim të vërtet, jo për të denigruar njerëz, po për të rivendosur në vend ligjin e shkelur dhe për të parandaluar precedent të tillë të llatarshëm. Zoti Meta vjen të mbahet në 313 dhe është menduar ndonjë burg tjetër ku mund të akomodohet pas mbylljes së observimit, pra pas kalimit të kësaj faze? Unë nuk e di, ju pas keni konceptin që burgu që ka tur, që ndron çdo javë vendin ku që ndron. Është koncepti gabuar i juaj. Ajornou, ajornou. Pra është në 313. Po, sigurisht që është në 313, dhe s'ka ndonjë lajm tjetër që ta vërë në dyshim këtë. Faleminderit. Faleminderit juaj.